Deputetja socialiste Valentina Leskaj kërkon shqyrtimin e mandatit të saj në gjykatën kushtetuese. Kërkesa i është përcjell përmes një letre kryetare të kuvendit Ilir Meta, ku deputetja thotë se është bërë pjesë një fushate keqdashëse të opozitës, që si pasaj e ka përdorur në justifikime e manovra politike. Në fakt, kam pritur që Partia Demokratike të aqonte kërkesën për mandatin tim në gjukatën kushtetuese, si që kemi kërkuar edhe publikisht, e si që Partia Demokratike bëri edhe në rasin e një deputeti tjetër, arsyet se nuk e qoj janë të qarta, për të abuzuar politikisht. Duke që ne bindur se veprimtaria ime si deputete është në përputhje të plot me jurisprudencën e gjukatës kushtetuese, po ju drejtoj me këtë letër që Kuvendi i Shqipëris ta dërgojnë në gjukatën kushtetuese kërkesën që Partia Demokratike i ka përcjell Kuvendit në datë 2 mars 2016. Në përfundim të seancës, Leskaj u shpreh se u detyruar që letrën t'ia dërgoj vetë krye parlamentarit, pasi Partia Demokratike nuk e ka një guxim të tillë. Partia Demokratike e kam thënë disa herë që ju inkurajoj ta çoni deri në fund dhe i kam thënë çojeni në gjykatën kushtetuese. Natyrisht ata nuk kanë pas kurajo ta çojnë në gjykatën kushtetuese sepse nuk kanë të drejtë. Jam e sigurt që gjykata kushtetuese do të marrë vendim në përputhje me ligjin dhe standardet që kanë. Ndërkaq edhe deputeti Rakip Suli sulmuar nga opozita për shkelje të ligjit të interesit, duke përfituar para nga fondet publike, tha për News 24 se do ta ndërmarr vetë një nismë të gjashme me atë të deputetes Valentina Leskaj. Jam i gatshëm, jo vetëm për të shkuar në gjykatë kushtetuese, por nëse zoti Pasha është gati të ngrenet në një komision hetimor parlamentar për mundet zotin Pasha, po unë e kam bërë të qartë dhe herë, po për të qartë. Qërë ditën e parë kam qanë gati për shkua në gjykatën kushtetuese. Pra do të ndërmeni dhe ju hapë nismën zyrtare se zonja Leskaj. Pa tjetër.